Por si the Imam Musa al-Kadhimi Pacha Chof Mitter per Hisham ibn Hakemin. O Hisham, shembulli i dynjas është si gjarpri, prekja ti është e but, por brënda ti ka helmin dhe ke prurës. Njeriu që ka intelekt bën kujdes për ti, ndërsa djemt anojnë kah ai me duart e tyre.